formiratimin mbi të gjitha i rezolutës rezolutës për gjenocidin e Srebrenicës në Kombet e Bashkuara, e kanë nxitur zotin Vučić që të dalë edhe për te asaj që ka qenë zakonshme në deklaratat e tij nacionalistëve kundër fqinjve, edhe duke kërcënuar, pra. Ka thënë që do të dërgoj menjëherë, do të bëj kërkesë që të bëhet Serbia vend të kandidoj për të pasur një ulse në Këshillin e Sigurimit, një ulse pra jo të vëhershme në Këshillin e Sigurimit, që patmesisht Shqipëria jo në kishe në dy vitet e kaluara dhe bëri pun të jashtëzakonshme. Serbia tash dëshiron sa ketë të njëjtën për të quar për para agendën e saj dhe thotë që e ka për krajnë për të arritur një gjë të tillë, dhe do të shkoj shumë shpejt në New York për të nisur lobimin kundër rezolutës. Pra shef si një bashkim të madh të gjitha të perëndimit në bashkëpunim me Kosovën dhe Bosnjën për ta nënvlerësuar Serbinë. Ndonjëherë fotografi dhe video të kanë në internet. Sa do ja dalë, sepse edhe rezoluta është pas nesër, me 17, mos gaboj, diskutohet rezoluta për genocidin në Srebrenicë, ndërkohë që të paktën siç kam parë në publikimet në rrjetet sociale, duket se bashkë sponsorizuesi i kësaj rezolute është bashkuar edhe Franca, Italia, përveç vendeve të tjera, apo po përmend të dyja si vende të forta europiane. Jo, në fakt, më rëndësishme është ka hyrë Shtetet Bashkuara të Amerikës, ja kanë bërë të njohur zotit Vučić se do ta sponsorizojnë të ambasadës përgjithshëm rezolutën për ta njohur gjenocidin në Srebrenicë. Në fakt, aty nuk përmendet në asnjë moment Serbia. Diskutimi që bëhet në Serbi është që me këtë rezolutën, miratimin e saj, populli serb do të shpallet si popull gjenocidal. Në fakt është, po, ne themi me gjenë Kosovë. Fakti që nuk përmendet askund Serbia, pra vetëm thuhet që 17 korriku dhe të shënohet si ditë ndërkombëtare për përkujtimin e gjenocidit në Srebrenicë. Por, natyrisht, në kemi vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që e nje në fakt krimin që ka ndodhur në Srebrenicë si gjenocid. Dhe ditët në vazhdim do t'i përdorë dhe po i përdorë Esmeralda edhe për pushatë, sepse në fillim të qershor zhvillohen zëvet e rëndësishme në Beograd, në kryeqytetin e Serbisë. Opozita mund t'i bojkotojë ato, por prezidenti serb do t'a përdorë edhe këtë periudhë për ta mbajtur pushtetin shumë të rëndësishëm në kryeqytetin e Serbisë.